Gjykata e apelit të posaçëm kundër krimit të organizuar dhe korrupsionit ka liruar nga qelia ja marrë për Maltezin, dhëndrin e ish kryeministrit Sali Berisha, ndërsa për këtë të fundit ka lënë në fuqi masën e sigurisë detyrim paraqitje dhe ndalim të daljes së jashtë vendit. Avokati i Berishës Genz Gjokuta e cilësoi vendim politik, pasi sipas tij nuk mundej që brenda një dite të bëhet kallëzimi dhe regjistrimi i procedimit. Gjykata shpalli vendimin duke miratuar për pjesën e Zotit Berisha dhe duke ndryshuar pjesën për Jamar për Maltezin dhe duke caktuar mas sigurimi atë të arrestit në shtëpi. I pyetur nga gazetarët nëse Sali Berisha rrezikon një mas më të ashpër për sigurie për shkak të mos paraqitjes para oficerve të byros kombëtare të hetimit, Gjokuta e tha se refuzimi i Berishës ka ardhur për shkak të antikushtetueshmërisë së masës dhe se nuk ka rrezik që ai të ikë jashtë vendit. Ashpërsimi i masave të sigurimit ka të bëjë me rrezikun e ikjes. Zoti Berisha nuk ka rrezik që të ikë. Çdo ditë e keni media, dy herë në javë është në parlament, ndërkohë që prokuroria kërkon një herë në dy javë. Po nuk është ky problemi. Problemi është ligjor që ajo mas, detyrim paraqitje, rrjedh nga i proces antikushtetues dhe antiprocedural penal. Kujtojmë si një ditë më parë para gjykatës i pranishëm për rreth 90 minuta ja marr për Maltezi. Ka paraqitur argumentat e tij dhe ka kërkuar shuarjen e masës së sigurisë, ndërsa gjykata vendosi këtë të martë zbutjen e masës së sigurisë nga arrest në burg në arrest në shtëpi ndaj Maltezit, ndaj të cilit rëndojnë akuzat për korrupsion dhe pastrim parash për privatizimin e ish klubit Partizani.